Habit, toksikologja e njohur shqiptare, pi ver 200 euro, por vetëm një herë në 3 muaj. Toksikologja Suela Xhufi tha se pi ver një herë në 3 muaj ose vetëm kur është shumë e shtrenjtë. E ftuar në një emision, ajo tha se vera që konsumon duhet të jetë mbi 200 euro. Unë pi një herë në 3 muaj ose kur kam një ver shumë të shtrenjtë. Vetëm atëherë pi një ose dy gota, në përgjithësi nuk pi fare alkol. Çmimi lidhet me cilësinë. Në Francë vera rritet me muzikë. Kjo ver patjetër që është e pastër. Vera duhet të jetë mbi 200 euro, ka thënë ajo.